Salam alaikum, kam djesi, sikur më kanë bërë magji të zezë, sepse I kam të gjitha shenjat, qëfar të bëj? Walaikum salam, wa rahmetullah. Besimtarja, ndodhë që sprovohet me magjin. Magjia nuk është diçka që nuk ka shërim. Magjia është si puna e një sëmundje, që me kalimin e kohës kurohet, por normal do durim. Do të bësh shumë durim. Dhe ti mbështetesh Allahut të lartësuar, sepse shërimi është në dorë të Zotit. Të këshilloj po ashtu, vazhdimisht ta lexosh ajetin kursi, këtë ajet. Lexoje vazhdimisht, a ke mundësi gjatë gjithë ditës ta lexosh? Po ashtu, lexoj edhe tre suret e fundit të Kur'anit. Këto që po të them, nuk janë gjëra të reja. Janë gjëra që gjyshet tona, gjyshet tanë, her pas here na I mësojin. Pra, ajeti kursi ndodhet në surën Bakare. Tre surët e fundit janë tre surët e fundit të Kur'anit. Lexoj ajetin kursi, lexoj tre surët e fundit të Kur'anit, vazhdimisht lexoj këto dhe me lejen e Zotit gjithësis, ka për të larguar ky siklet. Allahu të shëroftë.